Pa, duke marrë parasysh për shembull deklarimet që janë përmendur ditën e djeshme, komunikatat, sepse deri më tani askush nuk ka deklaruar që ato komunikata janë të shtabit përgjithshëm të UÇK-s apo nuk janë, dhe një mori dëshmisë që djej ka përmendur prokurori, thatë që janë marrur gjatë bastisjeve që janë kryer me 4 dhe 5 në dorë të vitit 2020, kër janë arrestuar zoti Jakub Krasniqi, Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe zoti Recep Selimi. Dhe posaçërisht janë dëshmitë që janë përmendur nga prokuroria, provat që si pas tyre janë komunikata të shtabit përgjithshëm të UÇK-s, që një pjesë e madhe si pas prokurorisë janë marrë tek zoti Krasniqi. Pastaj do të shohmi se si do të deklarohet zoti Krasniqi, përveç që papajësisë që është deklaruar me 10 herë deri më tani për shkak të procedurave dhe të gjithë kanë bërë njëjtë, do t'i pranojnë ato si retorika, po pastaj mënyra se si mbrohesh është gjë tjetër. Po si do rela tani da secili duhet ta shef që shënjestër kryesore prokuroria i ka shtabin e përgjithshëm të UÇK-s dhe janë të përzgjedhur këta 4 pjesëtar të UÇK-s, themi kreu i UÇK-s, dhe kjo gjykatë speciale me siguri që secili që ka pas 2 kokra mend e ka ditur se vitin 2015 shënjestër do të jetë hierarkia më e lartë u UÇK-s dhe jo ushtar të zakonshëm. A kjo me siguri që këtë që po e them unë nuk mund ta gjeni në ligj, por perceptimi ka qenë i tillë sepse po shkojnë për nivele tepër të larta dhe për këtë arsye mlefi im është sepse u votua në gjykatë të tillë në nacionale, kemi thënë unë dhe ti dhe të tjerë me dhjetra dhe qindra herë se po dëmtohet kombi shqiptar në përgjithësi për shkak se involvuar edhe Shqipëri, për shkak se involvuar edhe armatin e Shqipërisë, e involvuar në shtëpinë e zotit Katuçi dhe pjesa tjetër ishte ushtar të UÇK-s nga Kosova, do thotë një kombi shqiptar u rrezikua me pretendime të tilla dhe unë nuk di se si nuk doli një komandant i shquar apo një politikan i shquar i Kosovës që të kërkoj hetim ndërkombëtar dhe të shkojë dikush në shtëpinë e zotit Katuçi dhe asnjëri përveç meje nuk ka shkuar, do thotë është paksa tepër e qudetshme.